Triartan Grupi. Faleminderit shumë. Para se tjetë Saraj UÇK-s, Saraj ishte Isa Boletinit. I nderuar General Nasim Aradinaj, i nderuar Emrush Mazrekaj, vllau i dëshmorit parë nga Kosova Shpend Mazrekaj, të nderuar drejtues Bashkimit Demokratik për Integrim, i nderuar i kryetar. 24 vendbanimet e komunës Sarajt janë radhitur si fishek në karikator, sikur në vitin 2001 pas UÇK-s, sot pas Ali Ahmetit dhe Bashkimit Demokratik për Integrim. Të nderuara nëna, të nderuar vëllezër, unë sot do mbaj një fjalim pak më të qetë dhe do flas për hisën. I kishte ra hise në ndarjen e tokës familjare që ta trashëgon një pus, një bunar. I kishte ra hise kryetarit Ahmeti që në tokën ku jeton me familjen e vetë të përkujdeset edhe për martirët dhe dëshmorët e para 100 viteve. Dhe si duket Perëndia e kishte destinuar për të përkujdesur jo vetëm për ata që kanë ra para 100 viteve, ata që kanë ra në 98-ën dhe 2001-ën, por edhe 25-ën, po të përkujdeset për shqiptarët sot edhe për shqiptarët pas 100 viteve. Të nderuar vëllezër, i kishte ra hise kryetarit tonë që përveç se të përkujdeset për ato qindra viktima, për ato dhjetra viktima në pusin e familjes së vetë, të oborit të shtëpisë, të përkujdeset edhe për protestat e studentëve në vitin 1981 në Prishtinë, për ta liru jo Zajazin e vetë, po për ta pavarësu Kosovën tonë. I kishte ra hise kryetarit tonë, liderit të shqiptarve, që të udhëheqë rezistencën në Mërgatë, që të udhëheqë organizimin në Mërgatë drejt formimit të ushtrive të lavdishme shlirimtare shqiptare, asaj të Kosovës, bashkë me familjen Haradinaj, bashkë me familjen Ladrovci, bashkë me familjen Jashari, asaj të Preshevës, Medvegjës dhe Bojanovcit dhe asaj kombëtare këtu në Maqedoni. I kishte ra hise Ali Ahmetit bashkë me shokë që të bënë luftën dhe ndryshon kushtetutën Republikën e Maqedonisë. I kishte ra hise Ali Ahmetit që zyrtarizon universitetin e parë në gjuhën shqipe Republikën e Maqedonisë dhe nuk beti me kaq, po bëri edhe universitetin e dytë për juve banorët e Sarajit dhe për juve banorët e Çairit dhe për gjithë banorët e Shkupit. Hisën të cilën e trashëgoi nga zëra që i dilnin po nga i bunar, e shëndroi në Kërçovën shqiptare, në Shkupin shqiptar, në Strugën shqiptare, e zyrtarizoi flamurin, shëndroi një armatë të tërë 25 mishe në administratën shtetërore dhe publike, hapi vende të reja të punës në sektorin privat me zonat lira ekonomike që nga Struga, Kërçova, Tetova, Likova dhe Shkupi.
rënoj kufit me Kosovë dhe me Shqiprinë, liberalizoj vizat me Bashkimin Evropian, na solli më afër Prishtinës dhe Tiranës se kur do herë, me autostrada, me lidhje shpirtërore, me lidhje kulturore, dhe na solli më afër Evropës dhe NATO-s se kur do herë. Zoti Kryetar, hiset e tua nuk kanë mbaruar, as me zhvarimin e se cilës nga ato eshtra nga i bunar. Hiset e tua nuk do mbarojnë as pas 100 viteve, sepse vepra jote sot do këndohet në përode o gjaqe pas 100 viteve. Zoti Kryetar, sot të kara hise të ndalosh mallkimin e shqiptarve nga përçarja e cila jon punohet nga ato që nuk ja duan të mirën shqiptarve. Dhe përfundimisht, zoti kryetar, hyjja yte në betejën e përplasjes së civilizimeve të takon të mbrosh shqiptarët sot dhe nesër nga tjetërsimi, nga shkombëtarizimi, sepse je rilindasi i fundit i kokëve tona. Faleminderit shumë.